Fostoksina duhet të hiqet nga qarkullimi, është nxitse për vetvrasje, mjekja të jepet me recetë. Fenomeni i vethelmimit me fostoksin po kthehet në një problem gjithmonë më shqetësues, produkt i cili shitet hapur në farmaci bujqësore. Ish-ministri i Shëndetësisë Tritan Shehu në një intervistë televizive ka bërë thirrje institucioneve shtetërore që të ndalohet shitja e fostoksinës pasi është nxitës për vetvrasjen. Sipas Shehu, duhet të ndalohet importi i fostoksinës dhe të hiqet nga farmacit bujqësore. Është krijuar një mentalitet vetvrasës, është kthyer në një simbol edhe nxitës për vetvrasjen, të hiqet nga farmacit bujqësore dhe ta zëvendësoj me impiantin e pesticideve të tjera. Kjo bëhet për të ndaluar një akt tragjik që është vetvrasja. Mendoj se shoqëria e përgjegjshme duhet marrë masa për këto element. U bëj thirrje Ministrisë Bujqësisë, Qeverisë, Parlamentit të hiqet fostoksina nga qarkullimi. Në Shqipëri është hequr në një shumicë vendesh në botë. Nuk janë vetëm gratë, kemi edhe burra dhe studentë, është një mjet vetvrasje. Është kriminale ta importosh, është krijuar një lidhje psikologjike midis atij që do të kryej vetvrasjen dhe fostoksinës, ka thënë Shehu. Mjekja toksikologe Suela Xhufi tha se nëse mendon se Ministria e Bujqësisë duhet dhënë, duhet të jepet me recetë, edhe personi që e jep duhet të marrë përgjegjësi reale për këtë vdekje që ndodh. Problemi kryesor është ekonomik, nëse do të zgjidhni problemin ekonomik, s'do ta kishim edhe këtë problem. Një grua që është e pavarur mund të largohet dhe s'ka nevojë që të rri me një burr që e dhunon. Nëse mendon Ministria e Bujqësisë që duhet dhënë, duhet ta jap me recetë dhe personi që e jep duhet të marrë përgjegjësi reale për gjithë këto vdekje që ndodhin. Kjo nuk është sot, pasi ka shumë vite që ndodh, tha Xhufi. Mjekja rrëfeu dhe një rast në spital kur pacientja i ka kërkuar ndihmë dhe nuk ka qenë në gjendje të bëjë asgjë. Aman, më shpëtoni, më ndihmoni, kam një fëmijë për të rritur dhe ti mos ti jesh në gjendje që të bësh asgjë. Duhet hequr nga tregu, ka thënë mjekja.